Pak ditë pasi u miratua nga këshilli bashkiak, shembja e disa godinave të shkollave simbol për qytetin, për shkak të dëmtimeve që pësua nga tërmeti 26 nëndorit 2019, bashkia e Durrësit njofton për rindërtimin e tyre dhe për këtë ka hapur një seri dëgjesash. Drejtues shkollash, mësues, prindër, por dhe qytetar dursak, ftohojnë kështu nga bashkia e Durrësit që të marrin pjesë në një dëgjes publike për objektet arsimore që do të rindërtohen dhe do të rikonstruktohen. Pjesë e programit IE4 School, financimi i bashkimit europian. Lajmin e ka bërë medije vetë bashkia e Durrësit nëpërmjet një njoftimi në faqen e saj zyrtare në internet. Dëgjesa publike do të zhvillohet ditën e premte në orën 11 në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Bashkia njofton se gjatë dëgjesës do të paraqiten projektet përfundimtare të zgjedhura nga dëgjesat publike të zhvilluara në objektet arsimore përkatëse. Bëhet fjalë për godinat arsimore të shkollave nëntëvjeçare Eftali Koçi, shkolla e mesme sportive Bernardina Qerargji, shkolla e mesme Olsi Lasku dhe Çerdhja me numër 3. Prej gati 2 vitesh, godinat e këtyre institucioneve arsimore nuk janë hapur, pasi akt ekspertizat e theluara të Institutit të Ndërtimit i kam vlerësuar për të shembur pas dëmtimeve që u shkaktuan nga tërmeti i 26 nëntorit 2019.